Atëherë me hirën e Zotit, letra apostullit Paul drejtuar Titit, kapitulli i parë, rreshti i 5. Titi ngarkohet të vërë rregull në kishën e Kretës. Për këtë arsye të lash në Kretë që ti të rregullosh punët që kanë mbetur pa u bërë dhe që në çdo qytet të caktosh pleq siç të porosita. Nëse njëri është i paqortueshëm, bashorti një gruaje të vetme, të ketë fëmijë besimtar, që nuk akuzohen për jetë të shturur dhe për mos në nështrim. Sepse peshkopi si administrues i shtëpisë së Perëndis duhet jeti paqortueshëm, jo arrogant, jo zemërak, jo i dhën pas verës, jo i dhunshëm, jo njeri që lakmon fitim të turpshëm, por mikpritës, mirëdashës, mëndje gjerë, i drejt, i shenjt, i përmbajtur, që mban fort fjalën besnike si që është mësuar, që të jetë në gjendje me doktrinën e shëndosh, të nxisë dhe të bindë ata që flasin kundur, sepse ka veçanërisht nërmjet atyre që janë nga rrethprerja shumë të panështruar, fjalëkot, mashtrues, të cilëve u duhet mbyllur goja. Këta ngatrojnë shtëpi të tëra, duke mësuar ato që s'duhet për fitim të ndyrë. Një nga ata, profeti tyre tha, kretasit janë gjithnjë gënjeshtar, egërësira të kinj, barëpërtac. Kjo dëshmi është e vërtetë. Për këtë shkak qortoi prerazi që të shëndoshin në besim, pa u vënë veshin prallave të judejve dhe urdhërimeve të njerëzve që largohen nga vërteta. Gjithçka është e pastër për ata që janë të pastër, por asgjë nuk është e pastër për të ndoturit dhe për ata që nuk besojnë. Madje dhe mendja dhe ndërgjegjet e tyre janë të ndotura. Pohojnë se njohin Perëndin, por me vepra e mohojnë sepse janë të neveritshëm, janë të pabindur dhe të pasprovuar për çfarë do vepre të mirë. Amin. Lavdi Zotit. Falenderojmë Zotin. Është një pjesë e letrës së apostullit Paul drejtuar Titit, të cilin e dërgon në Kretë që të verë shërbëtor në përkisha. Kjo është edhe arsyeja që e dërgon Titin, shko atje dhe rregulloi gjërat, domethënë që kanë ngelur, të rregullosh punët që kanë ngelur pa u bërë dhe në çdo qytet të caktosh pleq shërbëtor kishash ashtu siç të porosita. Domethënë si e porosit atë që jep fjalë e Zotit, se si duhet të jenë shërbëtorët në kisha. Falenderojmë Zotin. Dhe fillon me radhë nga ky rresht deri te rreshti 10-11, jep tiparet se si duhet të jenë. Falenderojmë Zotin. Dhe thot, duhet të jetë njëri i paqortueshëm, të jetë bashorti i një gruaje të vetme. Kur thot bashorti i një gruaje të vetme, jo të ketë pasur një, e ka lënë, ka marrë një tjetër, ka lënë një tjetër, i një gruaje. Atë që ka pasur që në fillim, me hirën e Zotit, si sot fjalë e Zotit, që nga i moment, ka dhenë fjalën për para Perëndis, që nuk ndajmë nga gruaja deri veç vdekjes. Falenderojmë Zotin. Me zemër të pasër me njëri tjetërin, me dashuri për njëri tjetërin, të kushtuar Zotit me njëri tjetërin, lavdi Zotit, sepse të dy kështu duhet jenë. Falenderojmë Zotin. Bashorti një gruaje të vetme thot, të ketë fëmijë besimtar që nuk akuzojnë dhe për jetë të shturur dhe për mos në shtrim. Edhe fëmijët është i pari tjetër, që tjetë të më thënë një shërbëtor, por vetë se grua është të ketë një grua besimtare edhe të bindur, thot edhe fëmijët duhet kënë të njëtë të i pare. Thot fëmijët tjenë besimtar, jo fëmijët të bredhin, do më thënë, në përbot, por tjenë fëmi besimtar, bile jo vetëm kaq, besimtar në çdo gjë si pas asaj që thot fjale Zotit, dhe të mos akuzojnë për jetë të shturur dhe për mos bindje. Lavdi Zotit, do më në u flet një fjalë fëmijëve, nuk dëgjojnë, u flet, nuk binden, shkojnë andej këtej, bëjnë ato që u jep mendje e tyre, nuk është kjo si pas fjallës Zotit. E shikoni që fjale e Perëndis për të vendosur shërbëtor ka disa regula, të bindur në çdo gjë, të dëgjushëm do më thënë në çdo gjë, betë fjale si pas fjallës e Perëndis, brenda kuadrit të fjales, brenda shinave të fjales, mos dalim nga fjale Zotit, do më thënë ashtu si kurse duhet tjetë babaj, si shërbëtor,
si thonë, si shtylla e shtëpisë. Ashtu do tjetë edhe gruaja, ashtu do tjenë edhe fëmijët, të gjithë bashkë, me të njëjtën mendje, me të njëjtën zemër. Nuk thotë, thu fjalë Perëndit, do shikojmë edhe në poshtë, gjysma tjenë kështu, gjysma tjenë ashtu. Burri tjetë kështu, ingullur të fjalë e Zotit, sepse ky është i pari kryesor, nga këtu nisin, e thotë të rrishtin endë, ti pari kryesor, është që mban fort fjalën besnike, do më thonë fjalën e Perëndis, edhe nuk luan nga fjalë e Perëndis. Nuk do thoi shërbëtori në kishë, çfarë i do mendja, si do qefi, mundet jetë mirë nga ana frymore, mund mos jetë mirë dhe ta ndryshoj atë, si do që tjetë, atje do thoi fjalën e Perëndis. Atë që është, edhe ashtu si kurse është, do më thonë, ta mbushi Zoti me frymën e shenjtë, edhe ashtu si kurse është fjalë e Perëndis. Diku në moment po këtu te Timoteu thot mbaje fort fjalën besnike dhe ato që ke marr jepu ato tjerëve njerëzve besnik. Jepu njerëzve besnik që edhe ata ta përcjellin fjalën e Perëndis ashtu sikurse duan. Sepse në këtë mënyrë thot diçka vargje më vonë, më poshtë, duke vepruar kështu, domthonë të ruash edhe veten, edhe nga krenaria, nga mendimadhësia, nga egoizmi, mi të gjitha të ruash mësimi, thot, të ruash fort fjalën e Perëndis, sepse vetëm në këtë mënyrë, thot, do shpëtosh veten, duke mbajtur fort fjalën e Perëndis dhe duke bërë atë që thot fjalë e Perëndis, do shpëtosh veten, domthonë Zoti do na shpëtoj, do shpëtosh familjen tënde dhe do shpëtosh të gjitha ata që do të dëgjojnë. Me çfarë? Me fjalën besnike. Nuk jep mundësi fjalë e Zotit, domethënë që ti të tjerë mund të thuash çfarë të duash edhe si të duash, ta shtëmërosh në situata të ndryshme, të nisesh nga ndjenja, jo për shembull kjo është gruaja ime dhe nuk dua t'ia them, ky është kushëriri im dhe nuk dua t'ia them kështu, kjo është motra ime dhe t'ia them më butë se ka mallë se mos i ngelet atë, nuk ka. Fjalë e Perëndis është e drejtët. Fjalë e Perëndis është si shpata me dy teje. E dini se cili është qëllimi i saj? Që të presë mëkatin, të largoj njeriu nga mëkati, lavdi Zotit, në hapi sytë që kjo është e vërteta, në hapi sytë në hapi dritën që kjo është i vërteti Jezu Kristi, kështu thot edhe te letra Jonit, kjo është i vërteti, besniku. Nuk ka të merimi, si që lexuam këtu në fund kësaj, thot mos u merë me pralla, me genealogji, me rrymat të ndryshme. Djalli përpiqet me metoda të ndryshme, nuk thot për shembull mos e lexo fjalën e Perëndis. Nuk thot për shembull nuk është kjo e vërtetë. Thot, është e vërteta kjo, po ka edhe një edhe dikën tjetër që edhe kjo është e vërteta, edhe kjo është e vërtetë. Ta adurojmë edhe Krishtin, ta adurojmë edhe shenjtor. Ta adurojmë edhe Krishtin, ta adurojmë edhe figura dhe ikona. Këto janë neveri në sytë e Zotit, të që paraqesin këto rryma. Vetëm Krishti është i vërteti, vetëm Krishti do adhuruar, vetëm Krishti është Zoti, vetëm Krishti është i rënë njeriu në mëkat dhe nuk ka asnjë tjetër. Falenderojmë Zotin. Prandaj thot fjala e Perëndis këtu. Ti jeti paqortueshëm bashorti një gruaje të vetme të ketë fëmijë besimtar që nuk akuzohen për jetë të shturur dhe mos nështrim. Nuk nështrojnë, thua një fjalë nuk dëgjon. I thua një fjalë nuk dëgjon. I thua nuk bindet. Ja që fjalë e Zotit ka disa kushte për të qenë shërbëtor. Bile jo vetëm kaq, po që në momentin diku në një moment tjetër thot ai që dëshiron të bëhet peshkop, dëshiron një punë të mirë, domethënë ai që dëshiron të bëhet shërbëtor. Por kjo nuk do të thotë që vendimin do ta marrë vetëm ai, domethënë burri pa gruan. Vendimin edhe për të vazhduar më te bashkë me gruan. Lavdi Zotit. Sepse nuk bëhet vepra e Zotit vetëm. Duhet jetë edhe gruaja, domethënë tamam e rënjosur në Krishtin, edhe që ta mbështesë burrin në çdo gjë dhe në çdo vepër atje ku e ka caktuar Zoti, ndryshe nuk mund të ecim përpara. Nuk ndodh për siç e lexuam me këtu që burri të jetë dhe gruaja mos jetë, ose gruaja të jetë dhe burri të ikin amendje. Thot në një momentu këtë mendin e Zotit, lavdi Zotit, por që të dy të jenë bashkë, ashtu si kurse i caktoj Zotit, të dy të jenë Zotin, edhe të dy të forcojnë në Zotin.
Sa vjen edhe akoma më tepër bile jo vetëm burra e grua, por edhe fëmijët kështu. Lavdi Zotit dhe na mëson fjalë e Perëndis këtu që edhe fëmijët duhen të rritur në Zotin. Rritini fëmijët tuaj në Zotin, në frymën e Zotit, që të vegjël të mësohen të rriten me frymën e Perëndis, sepse kjo botë aq më tepër shikojmë tani që kjo botë është e egër. E të rreqë aq më tepër do të rreqë ata që janë në besim. Që janë në bitë e Perëndis. Me një metod apo me një form tjetër ti bëj për vete. Bëj edhe këtë, merr edhe këtë, shijo edhe këtë, edhe avash avash, kush se ka mendjen e Zotit, kushdo që të jetë, fillon edhe bie, fillon edhe largohet, i tërhequr nga lakmia e mishit, e syve dhe krenaria e kësaj bote, kur e shikon pasaj që e shkatandisur si mos më keq. Pse? Sepse do t'i pëlqej botës dhe gjërave të kësaj bote. Fjale Zotit është e drejt, vlezër e motra, edhe nuk kecën si e thonë me anësi. Do të shpëtohesh. Krishti thotë kush do të vit e kun, le të vi pas me, le të mëndjek, le të marë kryqin e vetë, do më thonë të mohoj veten, mos t'i pëlqej botës dhe gjërave kësaj bote, as vetes mos t'i pëlqej, po t'i pëlqej Krishtit. Lavdi Zotit. Të marë kryqin e vetë dhe të mëndjek. Kush do të vit e kun, kush nuk do, është punë e ti. Krishti erdhi për të gjithë njerëzit, mundësisht të gjithë i sillin pendim, mundësisht të hapi mendin të gjithë njerëzit të njohin të vërtetën që kjo është e vërteta, dhe se vetëm Krishti mund të çlirojë të vërtetën, lavdi Zotit, dhe mundësisht të gjithë njerëzit i shpëtoj. Prandaj thotë edhe këtu fjale Perëndis, hiri Perëndis ju shfaq të gjithë njerëzve. Dhe na mëson, çfarë na mëson? Që të mohojmë lakmit dhe pabesit e kësaj bote. Nuk na mëson që të bëjmë në kishë dhe të bëjmë gjërat e botës, të bëjmë në kishë të shijojmë gjërat e botës, të bëjmë në kishë të sillemi si sillet bota. Nuk na mëson këtë gjë. Të mohojmë lakmit e kësaj bote, dëshirat e kësaj bote. Falenderojmë Zotin. Dhe vazhdon më pas e thotë sepse peshkopi si administrues i shtëpisë së Perëndis duhet të jetë i paqortueshëm, jo arrogant, jo zëmëra, jo jashpër, qa temi, jashpër në fjal, jashpër në sielje, thot fjale e Zotit tu, si administrator të shpisë Perëndis, si përgjejs të shpisë Perëndis, do më si shëbëtor të shpisë Perëndis, që do kujdesen, që thot edhe ku mblodhi kishën e Efesë të veprat e apostujve, kini kujdes veten tuaj dhe tufën, dele, do më thënë, me së cilë e fryme e shenjë t'ju ka vend kujdestar, që Krishti bleu me gjakun e ti, do më thënë, kishën, shtëpinë e Perëndis që shtylla dhe mbështetja e vërtetës, as i pronar, thot në një moment tjetër, as i zotrinj, si zotronjës, mbi ata të cilët Zoti u ka vend, jo kështu, po shembull, do më thënë, mund të nxjerri shërbëtorit të nxjerrë fjalë të ashpra kundër deleve, kundër vëllezërve, kundër motrave, të ngrejë zërin, të bërtasi, nuk lejohet kjo gjë. Nëse një shërbëtor i till është, do të thotë që nuk është mirë në anën frymore. Nuk është mirë në anën frymore, falenderojmë Zotin. Ose mund të sillet ashpër edhe në shtëpi. Të themi me gruan, mund të sillet keq me fëmijët, të ngrirë dorën, nuk është ajo që të ngrirë dorën kundër fëmijëve, nuk është një metodë kjo që e rregullon tjetrin, që rregullon njeriu. Zoti e dini çfarë rregullon? Rregullon fillon nga shpirti, fillon nga zemra e njeriu. Ati nga i vendi i cili bën rilindjen. Thotë rilind nga qielli, nga lart, nëpërmjet fjalës, nëpërmjet frymës, jep një zemër të re, jep një shpirt të ri. Shpeshherë fillojmë dhe ngulemi kështu, mos e bëj atë, mos, ligje, kudo ligje. Edhe tjetri dëgjon, tjetri mërzitet, Zoti vepron. Në shpirtin dhe në zemrën e tij nuk rregullohet me dru, më përpara ishte kjo metodë kështu. Lavdi Zoti. Kjo metodë me të goditur tjetrin, me të goditur fëmijën, çan gjallte për shkak të fëmijën, gjallte frikën. Edhe fëmia, për shembull, nga frika, për shembull, nuk e bënte sepse kishte frikë, për shembull, prindit apo dikë tjetër. Ndërsa Zoti, siç na mëson fjala e Zotit, me një metodë tjetër,
me prurësi, me dashuri, nuk e bëj të keqen, nuk e bëj mëkatin, nuk dua ta bëj, dua të bindem Zotit se e dua. Dua të dëgjoj prindrit sepse i dua, nuk dua të i mërzis. Dua të kem të njëjtën mendje, të njëjtën zemër me ata, domthonjë që të tërë bashkë të jemi në Zotin, falenderojmë Zotin. Jo nga frika. Lavdi Zotit. Të njëjtën gjë edhe ne i bindemi Zotit sepse e duam Zotin dhe duam të jetojmë përgjithsisht me Zotin. Falenderojmë Zotin. Prandaj thot, jo arrogant, jo zëmërak, zëmërohet shpejt. Një dy nuk mbahet. E shpreh zëmërimin. E dini si na mëson fjalë Zotit këtu. Flet shumë herë për këto gjëra, thot, hiqni larg jush çdo zëmërim, çdo inat, çdo ta, një dy zëmërohet. Zëmërimi i njeriu thot këtu, nuk shpreh vullnetin e Perëndis. Nuk është vullneti i Zotit që njeriu zëmërohet. Ndodh, njerëz jemi u zëmërove për momentin, larg, Zot ma hiq, nuk e dua më, mbush me frymën e shenjtë, mbush me dashuri, mbush me gëzim. Diku në moment tjetër thot, zëmërimi juaj mos preket nga Perëndimi i Diellit. Fillon të zëmërohesh, nuk e heq, ai që ma bëri, ai që më tha, ja tregoi unë, po mos kapet thot nga Perëndimi i Diellit. Mos u zgjasi, sepse zëmërimi nëse mbahet nga njeriu, e dini kalon një fazë më të keqe, drejt mëkatit akoma më thellë, dhe kjo kalon atë që quhet urrëtie. Nga zëmërimi për një arsye kalon urrëtie. Dhe fjalë e Zotit thot, ata që urrejnë janë vrasës për para Zotit, edhe vrasit nuk kanë vend në mbretërinë e qiellit. Vllai, motra, groja, burri, fëmijët, komshit, të afërmit, ku diun, aty në punë, ku jemi, ku punojmë të gjithë, ku jetojmë të gjithë, lavdi Zotit. Prandaj thot, jo zëmërak, jo i dhën pas verës. Ata që jepen, nuk thot fjalë e Zotit, mos pi një gotë verë. Diku te letra e Timoteut në fund fare thot, pi pak verë për sëmundjet e tua të shpeshta, se siç duket domodin ishte i smur nga stomaku, e thot pi pak verë për sëmundjet e tua të shpeshta. Por nuk thot që ti jesh i dhën pas verës, pas pijes, pas rakis. Ata që jepen, pastaj kalojnë një fazë tjetër që quhen pjanec. Thot fjalë Zotit e Korinthasve edhe më pas, pjanecët nuk kanë vend për në mbretërinë e qiellit. Pjanecët nuk kanë vend për mbretërinë, edhe aq më tepër një besimtar. Edhe aq më tepër, thot edhe në vend tjetër, edhe për motrat, edhe për besimtaret. Jo të dhëna pas verës, jo pjanecë edhe ato. Sepse ai që është pjanec nuk bën vullnetin e Zotit. Lavdi Zotit, dikur ishim të tillë, thot, por u çliruat, por u pastruat, por u shëntruat nëpërmjet fjalës dhe nëpërmjet frymës së shenjtë. Lavdi Zotit. Jo i dhën pas verës, jo i dhunshëm, jo njëri që lakmon fitim të turpshëm. Një çështje tjetër kjo jetë. E vërtetë është që të tëra këto, Zoti nuk i thot vetëm për peshkopët, për shëmbëtorët në kishë, por që ata duhet të jenë shembull për të tjerët, po për të gjithë ne. Sidomos këta jo të dhën për fitim të turpshëm, për fitim të padrejtë, kanë mendjen vetëm tek paraja. Lavdi Zotit. Në një vend tjetër thot, ata që kanë mendjen tek paraja, nuk e kanë mendjen tek delet. Këta janë rrogtar, presin vetëm pagën, presin vetëm rrogën dhe asgjë më tepër. Nuk e kanë mendjen të kujdesen për delet. Falenderojmë Zotin se njësh e smur, se një çalon, se një vuan e tjera si këto. Edhe se duhet u japi ushqimin në kohën e duhur. Kështu thot fjalë e Zotit. Shëbëtori i mirë i dhen pas Zotit, jep ushqimin e duhur në kohën e duhur. Nuk është një shëbëtor në kuptimin që do vete në kishë, do s'vete në kishë, ja jep mendje për diçka tjetër, ja jep mendje. Shëbëtori është besnik. Prandaj thot fjalë e Zotit, shëbëtori mirë dhe besnik. U tregove besnik në gjëra të vogla, po të vëmë mbi shumë gjëra të mëdha. Hyr në mbretërinë e Atit tim. Domethënë shëbëtori besnik ç'a bën? Çado që të jetë, njerëzit nisen nga situata të ndryshme. Është kohë e keqe, nuk po vete. Domethënë është ftohtë, nuk po vete. Është nxehtë, nuk po vete. Është afër kisha, nuk po vete. Është larg kisha, nuk po vete. Atë që është për të bërë do ta bësh. Afër, larg, nxehtë, ftohtë, këto apo ato, shërbëtori duhet të jetë besnik. Falenderojmë Zotin. Lavdi Zotin. Dhe thot, jo për fitim të turpshëm, por që të punoj me duart e veta. Apostulli Paul jep shembullin i parë këtu, edhe thot që
Ne punuam me duar tona, punojmë me duar tona që mos i japim shkak asnjërit. E thotë te romakëve, këtë në mos gaboj. Te, më falë, te korintësve. Diku një vend atje, nuk i japim shkak skandali asnjërit. Punojmë me duar tona, thotë fjale Zotit, gjithse cili të punojmë me duar të veta, e para, e dyta të punojmë me duar të pasra, pun të pasër, jo me pistleqe, jo me të tira gjere, dhe e treta të ketë mundësi të japi diçka tjetrit. Lavdi Zotit, që të bëjë diçka të mirë, të kushtohen për vepra të mira ata dhe të gjithë të tjerët. Perëndishmëria, thot fjalë Zotit, është njeriu të kënaqet me atë që ka, me atë që Zoti na jep. Edhe po aty e varg më poshtë, thot ata që mendojnë se perëndishmëria është burim fitimi, domthonë arsye kryesore pse ata besojnë është fitimi, largohu prej tyre thot. Ata që e lakmuan atë fort paran u ka të ndisën në i gjendje shumë të mjeruar, thot, edhe shumë të vështirë. Që Zotit bej hirë dhe mështirë për të gjithë, dhe të ruaj mendje dhe zemra tona nga të gjera. Plot të rase në paraqet fjale Zotit, duke nisën nga Juda, edhe të gjithë të tjerët me radhë. Lëvdi Zotit. Por mik pritës, ti par tjetër është e reshtit i tet, mik pritës, që pret të tjerët, do vlezrit më të ati pret në shpi, i fton sa herë në shpi. E thot edhe në një vend tjetër këto, të jini gjithmonë mikpritës, disa, thot, duke, mos e ditur, do më thënë edhe këtë gjë se qëfar prisin, pritën e engjëj, pa e kuptuar, e dini se ishin vlezë, për shemë, por që ishin engjëj, edhe Zotë shikon në zemrat, nuk dua të pres, nuk dua që të vinë të tjertë në shpi, nuk ishë kjo vullnet i Zotit, ndryshe s'kemi dashuri, cila është dashuri, vetë me fjalë, i mikpritës, ftojnë vlezër në shpi, apo familjar, hanë bashkë me ato që kemi, nuk të gjykon njeri se pse s'ke mishë, pse s'ke, ku di unë do më thënë, mjartë të tjera se këto, me ato që kemi, mjaftë kemi bashkësi me njeri tjetin, mjaftë mund të pimë diçka, lutemi të tërë bashkë, i kushtojmë i Zotit të jenë lutje, hapim fjalën e Zotit, diskutojmë bashkë, është një nga ato shtylla që thotë fjalë e Zotit, kemi bashkësi me njeri tjetin, edhe në të tilla raste, Zoti na ngrenë nga ana primore. Bashkësi me njëri tjetrin thot, nuk thot bashkësi me botën, sepse po bëre bashkësi me botën, e sigurt që do biesh, e sigurt që avash do shkriesh me botën edhe do marrësh nga bota. Prandaj thot fjalë Zotit, rrini zgjuar, rrini syçel, sepse djalli silet si luan borbullues dhe kërkon të rrëmbejë secilin prej jush. Aq më tepër thot, për këtë arsye kushtojeni lutjeve, aq më tepër kur e shikoni që fundi erdhi. Falenderojmë Zotin. Prandaj thot tini mikpritës, tieni mirëdashës, mendje gjerë, të drejtë, të shenjtë, të përmbajtur që t'i kushtohemi fjalës. T'i kushtohemi lutjes. Diku në moment tjetër te Timoteu thot kushtoi këtyre gjërave që përparimi yt të jetë i dukshëm nga të gjithë. E shikojnë të tjerë, për shembull radh parë jemi përpara Zotit, shikojnë edhe vëllezërit edhe motra, shikon kisha që ky njeri i kushtohet Zotit. Punon për Zotin, është i zëdhshëm. Vetë shumë shpejt aty në kishë, do të rregulloj, do t'i vër gjërat në vend, do që të gjitha gjërat jenë në vendin e vet. Më shumë edhe më mirë se sa shtëpi e tij, ajo që ka. E kujdeset edhe për motrat, për vëllezërit, për çfarë ke nevojë, për të çojë atje te shtëpia apo të marr apo dikush është kushton, i kushton jetën. Do më thënë me mënyrë se si flet, si vepron, çfarë jetë e bën jetë frymore, të tërë shikojnë. Është shembull ky njeri edhe i kushtohet veprës së Zotit. Edhe të tillë vëllezër, Zoti i ngre. Zoti i bekon, lavdi Zotit. Falenderojmë Zotin. Edhe kështu duhet të vazhdojnë të tërë, domethënë edhe shëmbëtorët, edhe vëllezërit që të kushtohen veprës së Zotit. Falenderojmë Zotin. Edhe Zoti do bekoj ata personalisht, do bekoj familjet e tyre dhe do bekoj edhe atje ku janë. Falenderojmë Zotin dhe i përdor kudo që janë dhe kudo që ndodhen. Të drejtë, të shenjtë, të përmbajtur, tenenta që mban fort fjalën besnike, siç është mësuar, që të jetë në gjendje me doktrinën e shëndosh, të nxisë dhe të bindë ata që flasin kundër. Sidomos shërbëtori i Zotit duhet të jetë një njeri i cili duhet i kushtohet fjalës së Zotit. Për këtë arsye duhet të jetë shembull për të gjithë,
i kushtohet për dita fjalës Zotit, lexon, i lutet Zotit t'i japi mendjen, t'i zbuloj, të kuptoj fjalën e Zotit, t'i japi dhuntin e diturisë, zgjuarësisë, mençurisë, saktësisë së fjalës, që mos luaj siç lutemi, siç themi, as majtës as djathtës. Edhe aq më tepër këto kohrat e fundit që Zoti porosit, mos u merr me prralla me gjenealogji. Flasin njerëz këtë, po etrit tanë, po baballar tanë atëri bënin kështu, po tani kanë dalë kështu, po tani kohrat kanë ndryshuar, nuk na duhet fare. Krishti nuk ndryshon, është i njëjtë si dje sot e përjetë. Fjale Perëndis nuk ndryshon. Bile fjale Perëndis edhe këtu apostulli Paul na mëson edhe thotë që duke hy kushtuar fjales, do jesh në gjendje që me doktrinën e shëndosh, do më dhëmë duke e ditur fjallën, e mendje që t'jep Zoti, të dish si të përgjigjesh të tjerve që duan të ashtëmërojnë, të tjerë duan të qartësojnë, të tjerë duan të mësojnë, të tjerë ashtëmërojnë dhe duan të paraqisin diçka ndryshe nga fjallë e Zotit. Por ti thot, mbaje fort fjallën besnike, sepse thot, ka veçanërisht nërmjet atyre që janë nga rrethprerja, shumë të panështruar, fjallkot dhe mashtrues. Ka dhe mashtrues. Paraqesin dhe fjalë të kota, paraqesin dhe fjalë të kota. Lavdi Zotit, të cilëve thot, u duhet mbyllur goja. Diku në momentet dhe ta mbyllim, thot fjalë e Zotit, po tek Timoteu, për një tipar që duhet të kenë, thot shërbëtori Zotit, nuk duhet të zihet, nuk duhet të grindet. E thot te kapitulli 2, reshti 24, por duhet jetë i butë me të gjithë, i aftë për të mësuar të tjerët dhe që i durushëm duke i mësuar me zemër butësi kundërshtarët me shpresë se Perëndia u jep atyre të pendojnë që të njohin të vërtetën dhe të vinë në vete dhe të shpëtojnë lakut të djallit që ka zënë në robër të vullnetit vet. Pra shikoni se sa të rëndësishme janë ato tiparet që Zoti i ka dhënë për shërbëtorët e kishave. Nuk është puna thjesht. Fjale Zotit në mëson që nuk duhet të nisemi nga ndjenja për këto gjera, edhe për shërbëtorët e kishave. Do vëmë atë se e kam kushëri, do vëmë këtë se e kam vëlla. Nuk, shërbëtorët i vëmë Zotit, lavdi Zotit, edhe dëshmon ku do Zotit prate, në përmjet këtyre, në përmjet kujt, në përmjet fjales Perëndis. Prandaj themi nuk nisemi nga ndjenjat. Edhe te veprat e apostullëve thot, kur caktua në dhjak, nuk thanë, kam unë një kushëri edhe ta vë dhjak, tha apostulli Pjetër, kam unë apo tha Barnaba, një unë. E dini se çfarë thot? Burra thot të mbushur me frymën e shenjtë, të pagzuar me frymën e shenjtë, me dëshmi të mirë që mbajnë fort fjalën besnikës vërtetës, që janë shembull për të tjerët. Lavdi Zot. Edhe ata që zgjodhen, po ta lexojmë me kujdes të veprat e apostullëve, vetë koha dëshmoi që ishin me të vërtetë ashtu sikur se duhet. Edhe e treguan që ishin besnik të fjalës Zotit. Nuk dua të zgjatem shumë, po Stefani, dëshmori i parë i krishterimit, bëri gjithë atë dëshmi nga fillimi deri në fund, nga Abrahami deri në fund. Ishte dhjak, i rrethuar nga judejt, me gurët në përduar për ta goditur, për ta çuar drejt vdekjes, por që nuk luajti nga fjalë Zotit. Një më një dhe deri në fund fare dhe u thot: "O njerëz me qafë fort, juve gjithmonë e kundërshtoni frymën e shenjtë." Falenderojmë Zotin. E u shpalli tamam Krishtin si shpëtimtarin e jetës, jo vetëm ti, e të tyren, edhe të gjithë njerëzimit. Lavdi Zotin. Edhe në ato momente, duke mbyllur thotë, ja, po shikoj qiellin e hapur. Dhe Krishtin, atë që juve kryqëzuat në kratë të djathtë të gjithë pushtetshmit, domethënë të Perëndis, që ndërmjetëson për ne. Thotë fjalë Zotit, atëherë ta grisën rrobat, në vend që të vinin në vete, edhe pa ti e dini se çato, pan fytyrën si fytyrë e një engjëll, do më thonë pan një engjëll, kishe një engjëll për para tyre, të cilët e vranë, të cilët e goditën me gurë, e gjakosën. Falenderojmë Zotin, por i mbushur ai me frymën e shenjtë, dhe thotë o Jezus, pranoje frymën time dhe fali ata, sepse nuk din se ç'bëjnë. Dhe fjeti, thotë fjale Zotit. Kjo dhjak, shikoni qa besnikërie. Edhe tjeti pas, thot fjale Zotit, shembuj të tjerë, edhe Filipi që shkoj në Samari, shpalli ungjillin atje, shkoj mëtej, shkoj në shkretë të tjerë, tjeti e meradhe, meradhe. Në tamam, njërës të mbushu me frymën e shenjtë, me shembul
tamam me të vërtet besimi dhe besnik të fjallës Zotit dherën fund. Amin. Zotit i bekoj të fjallën dhe më tona, të ambushim e frimë në shendë dhe gjithmonë të kemi parasysh që të mbajnë fort fjallë besnikët të Zotit me qëllim që Zotit në shpëtoj neve, familje tona dhe të gjitha ta që do na dëgjojnë. Amin.